Përshëndetje privé, kjo është intervista ime në 60 sekondëshe. Këtë li e zhani ku nuk e gjenë veta. Janë do shfaqje antike, para 2000 vjetëve, që kom lujt edhe normalisht që lujt, po kanë jam duke që zbojnë fort për mua ato shfaqje. A ke pasur aksidentën të atër? Po, kom pas, jam rëcu, zdisa e, bile ka ndodhë. Këtë li e ertë, vesi më i keqë ke. Me më hi dishka në kry, mu bo vezrese për dishka dhe mësë mu hek një 3 ditë mi menu që atë të ndinë në të mkojnë. Këtë li e shpengu më i madhi lenës. Falar një rallë kryesor që ta shumë finë gjatë po A janë të gjithë aktorët intelektuali? Mirë jo, ka dhe se une, që s'janë. Me i lire, ma shumë zihesh për çështje personale apo për çështje profesionale? Ka një herë më do këtë ma mirë pajtovem profesionalisht, se sa njëtë për ditë shme i kena pak dhe ajo është ma i regull të një ma që regull, të një ma ljëmë shagjike. Qështu? Pa nuk do rëmë të i lire. U natën ka një herë për kërratë ma shumë se që duhet. A ke menduar një fëmijë dytë? Ta të vje për zotit mirë se vje. A ju ka penalizuar e të qenërit prend në jetën intime? Paj, shë qëni, tash, naturisht, se po, që me bo.